dhe vjen në pushtet. Ju si e shihni qasjen e partisë që ju vuri të dytën në qarkun e Elbasanit në një pozicion goxha i lartë dhe nuk është se jeni vetëm ju, kemi edhe një shkrimtar tjetër, një publicist tjetër që janë në Lezhë, Mark Marku, Agron Gjek Markaj, do më thënë afrimin e intelektualve të nivelit tuaj për të bërë beteja politike. Zotë Gjava, në historinë e parlamentit shqiptar, në zonat të forta, kanë qenë të shpeshta, kanë qenë të shpeshta pismarja e shkrimtarve, ju dini, ka patur njerës me më shumë të mirë, që kanë hyrë në parlament shkrimtarë, kanë dalë nga parlamenti shumë të nderuar, që nga mojnë komze, që e Bardolondo, e Afshalako, ju dini, janë njerës të nderuar, kanë betur të nderuar, kështu që nuk ka asgjë të çuditshme. Pavarësisht kampeve politike. Pavarësisht kampeve politike, absolutisht. Dhe kështu që nuk ka asgjë të çuditshme që një njeri me një zë publik të mund ta shtyjë atë kufirin e vet publikës, nuk ka asgjë të keqe në këtë mes. Sigurisht Elbasani është nuk është vetëm rasti që është zonë, po them, pak sa më e vështirë në sensin që është një qytet që vendos në një farë mënyrë për zgjedhjet, nëse sigurisht rruga do të jetë mbarë deri në zgjedhje, nëse nuk do të ketë këto probleme për të cilat neve diskutuam tani goxha gjatë. Dhe është një qytet ku unë kam lidhjet, ku unë kam lindur, ku nuk ka gjë të çuditshme që unë të jem në Elbasan, qoftë në vendin e dytë, qoftë në vendin e 10. Flutura Açka, Elbasan vend lindje. Po, është një ekip, ne po flasim për një ekip, dhe aty shkon një ekip, pavarësisht pozicionit që ka. Dhe ne do të punojmë në ekip, jo vetëm që nuk mund të bëjmë diversion. Që flasim në nivel kombëtar, ju pyeta për librin e zotit Basha, që është vizioni i tij për qeverisës. Janë qasjet e tij mbi shumë çështje, mbi çështje për të cilat ai ka folur, ka debatuar gjatë në opozitën e tij, flet për opozitën e tij, flet për ekonominë, për kulturën, për raportin me Kosovën. Janë gjithçka, janë gjithë qasjet e tij për këto çështje delikate. Në këtë fushat. Dhe këtu pavarësisht, po edhe një hyrje të vogël, pavarësisht se dëgjova zëra që kam shkruar unë, por nuk mendoj se jam e prerë për të bërë libra të kësaj natyre. Publikisht nuk e tha askush. Po janë ishin edhe kolegë të tuaj, pra të mbien keq, janë kolegë të tuaj që janë edhe kolegë të mi në këtë mënyrë. Atëherë publikisht. Unë mendoj se mbas dhe jo publikisht në këtë pjesë nuk artikuloj njëri. Okej. Ti jemi të sigurt. Unë mbas një libri Sibiri që ju nuk keni patur rastin ta lexoni, nuk mendoj se mund të kem aq fuqi të shkruaj një gjë tjetër të kësaj natyre, aq më shumë pamflete politike, të cilat nuk janë të profilit tim. Po ja, kjo është e qartë. Kjo është shumë e qartë. As gjuha nuk është asgjë tjetër. Megjithatë, unë jam nderuar dhe ja, t'ju them. Pozicioni im është i botuese, do të thotë. Unë kur e kam marr veprën, mund të ketë qenë shkurti, fillimi shkurti, fundi i janarit, kur e kam marr veprën, e kam marr si vepër dhe e kam parë si botuese. Dhe jam botuese edhe deri sot, për sa kohë nuk jam po them nuk jam deputete. Unë jam sot kandidate dhe kam parë si botuese dhe kam votuar si botuese. Roli im në këtë vepër është si botuese dhe do ta mbroj këtë vepër si botuese. Tani, meqense jam kandidate dhe unë po i them, ju po më pyesni mua çfarë, ja ti pyet ti apo politikisht shumë konkrete. Duke qenë që keni kaluar këtë libër në dorë, duke qenë që jeni dhe përfaqësuese politike, domethënë përfaqësuese politike patjetër, domethënë numri 2 në drejtuese për një përfaqësuese politike në qarkun e Elbasanit e Partisë Demokratike. Mendoni se këto zgjedhje do të përcaktohen, siç thot kryeministri, nga karakteri i liderit apo nga qasja programore që partia juaj ka? Jo nga karakteri i liderit, se po që për karakterin e liderit ne kemi bërë, këtë është bërë, është dhe dihet tani se çfarë lideri ka Partia Socialiste. Një lider që shan çdo grua në parlament që nxjerr të tilla foto, unë nuk e kuptoj dot, mund të diskutojmë, kjo nuk është çështje që diskutohet në këtë tavolinë, se unë nuk dënjoj ta diskutoj këtë çështje. Unë ndiem me fyr si qytetare, shqiptare ndiem me fyr kur një femër thyhet ashtu, e bullohet ashtu. Çdo qoftë ajo femër, qoftë socialiste, qoftë demokrate. Më falni, ti a bëj